serial u mundësua nga Shqipkinema na ndiqni për episodet në vazhdim vetëm në Shqipkinema. Të falenderoj shumë që erdhe, Maria. E kam për detyrë, në fund të fundit bëhet fjalë për punë. E për çfarë tjetër? Atëherë më trego gjithçka. Megjithëse e marr me mend pse më ke thirrur këtu. E di që vërdallë thuhet se ke arritur të kapësh vetëm dy nga princeshat Sirena. Mos u shqetëso, Maria, do të bien të tëra në grackë herët a vonë. Më takojnë me të drejtë. E po është mëkat që bashkëpunëtoret e tua nuk janë në lartësinë e duhur, princeshat Sirena janë mjaft të forta për to. Je gjithmonë gruaja e akullt e asaj kohe. Përse, nuk të pëlqen më kjo anë e imja? Jo, nuk më intereson. Mund të bësh çfarë të duash. Të siguroj se mund të kesh besim tek unë. Shiko, në vend të këtij trëndafili do të dorëzoj zemrat e atyre sirenave të urryera. Një puthje e vjedhur. Një legjendë e vjetër dashurie. Të lutem, më trego. Është një histori e vërtetë që i ka ndodhur shumë vite më parë një paraardhëses sonë. Gjithçka nisi kur një sirenë u dashurua me një qenie njerëzore. Një ditë plasi një furtunë e tmerrshme, edhe varka e njeriut rrezikonte të mbytej. Sirena nuk ia kishte deklaruar kurrë dashurinë e saj, nga frika se mos kthehej në shkumë deti, nëse ai do të zbulonte identitetin e vërtetë të saj.